Përveçra kisë dhe kanioneve, skrapari njihet edhe si djepi i këngës edhe i valles populore. Madje ju keni një të veçantë që keni këto vallet e kënduara. Unë jam këtu me disa zonja që vazhdojnë ende dhe ruajnë traditën e valleve të kënduara të skraparit. Sa vite keni që kërceni këto vallet e kënduara? Kemi mbi 30 vjet. Mbi 30 vjet. Këndojmë, kërcejmë. E kemi pasion, domethënë, kemi festivale të Gjirokastrës. Kemi fituar dhe çmime. Kemi kaluar dhe jashtë kufive. Kemi pasuar dhe Shqipërinë, Polonin. Kemi marrë dhe çmime për gatesat tradicionale të Albanisë. Skrapari dikur ka pasur një grup shumë të mirë folklorik me Demir Zykon. Vazhdon akoma ajo tradita e këngës popullore në skrapar apo është zbehur pak? Ajo vazhdon, po jo si ka qenë. Nuk ka më Demir Zyko skrapari. Jo, Demir Zyko s'ka. Cila është një valla karakteristike e skraparit? Që ju e keni kënduar dhe keni shkuar në festivale me këtë? Karakteristike është kjo vallja dyshe që është tradicionale një. Vallja dyshe e grave. Përveç vallës dyshe të burrave, keni edhe vallën dyshe të grave. Po kam një këngë moj me sevda. O ja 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 moj tra la la. Tjetër përveç kësaj valles dyshe të kënduar, këngë, keni ju këngë të grave të zonës? Kemi, po. Qa këngë keni që e keni kështu tradicionale? O gjdi shetine, në fshatin tonë o moj syllarëja. O gjdi shetine, në fshatin tonë o moj syllarëja. Thoni ju kur mbaron kënga, i thoni ju këndoftë të zemra, si që themi në andi nga kurqa, ju këndoftë të zemra, atëre. Këngët tuaja ishin shumë të bukur, në dalim nga këngët e burrave që janë këtu këngë heroike, me luftra, me trima, me... Ju i kishit këngë dashurie, këngë martese, për dasma, për djalërin, për vajzërin, humoristike, më tepër. Unë ju falenderoj shumë që kënduat për emisionin Udhëtarët, po edhe që vazhdoni dhe mbani gjallë traditën e grupeve folklorike të skraparit.